Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Për shkak të krizës koronavirusit, ky emision është regjistruar paraprakisht dhe jo në studio. Filloj me lajmet. Eksperti i njohur amerikan Anthony Fauci thotë se një heqje e parakohshme e kufizimeve të vendosura si pasojë e pandemisë koronavirusit do të paraqiste një rrezik të madh për vendin. Zoti Fauci, i cili drejton Institutin Kombëtar për Alergjitë dhe Sëmundjet Infektive, tha për gazetën New York Times se nëse vendi anashkalon planin me 3 fazat hapjes që ka propozuar Shtëpia e Bardhë, atë rrezikon krijimin e vatrave të reja të shumë fishte të sëmundjes. Eksperti i lartë amerikan thotë se kjo gjë do të na çonte dëm përpjekjet e vendit për t'u kthyer normalitetit, por do të rezultonte në më shumë vuajtje e vdekje të panevojshme. Zyrtarët e shëndetësisë kanë paralajmëruar për javë të tëra se një lehtësim i parakohshëm i kufizimeve dhe i veprimtarisë biznesit mund të çojë në një rritje të rasteve të reja me COVID-19. Plani i Shtëpisë së Bardhë përcakton në disa rekomandime për shtetet, duke sugjeruar që hapja duhet konsiderohet atje ku ka të dhëna të dokumentuara për një rënje të numrit të rasteve të reja me koronavirus për të paktën 2 javë me radhë, si dhe sistemet forta testimi e gjurmimit kontakteve të atyre që janë testuar pozitivisht. Të martën në Shtetet e Bashkuara janë shënuar më shumë se 1.3 milion raste me koronavirus dhe mbi 80.000 të vdekur. Mjekët dhe hulumtuesit po studiojnë nëse antitrupat në plazmën e pacientëve të shëruar nga COVID-19 janë të efektshëm në trajtimin e sëmundjes, derisa të prodhohet një vaksin që e lufton virusin. Një familje në kryeqytetin amerikan që është shëruar nga sëmundja po ndihmon duke dhuruar plazmë për kërkime laboratorike. 20-vjeçari Leo Kenti doli pozitiv me COVID në fund të marsit pasi u kthye në shtëpi nga kolegji në New York. Pjesa më e frikshme ishte mendimi se mund kisha lënduar dikë tjetër. Shpresoja se njerëzit me të cilët kisha qenë në kontakt, më konkretisht në familjen time, ishin të gjithë në rregull. Leo jeton me prindrit dhe motrën dhe 2 vëllezërit e tij në Washington. Ai u izolua në dhomën e tij, por nëna e tij, një infermiere, gjithashtu u infektua me COVID-19 në prill. Të gjithë u izoluam në shtëpi për 2 javë. Ishin rreth 4 javë për të gjithë ne brenda shtëpisë gjatë gjithë kohës, në karantina të ndryshme. Michelle është e sigurt se nuk u infektua nga i biri. Pasi Leo u rikuperua dhe testoi negativ në mes të prillit, ai dhuroi plazmën e tij, të cilët studiuesit shpresojnë ta përdorin për të parandaluar dhe trajtuar infeksione me COVID-19. Më dukej egoiste të mos e bëja. Nëse ke mundësi të ndihmosh dikë, është diçka që duhet ta bësh. Antitrupat e marrë nga të rikuperuarit me COVID-19 janë një terapi e mundshme kur transferohen tek pacientët që luftojnë sëmundjen, thot doktor Arturo Casadeval në Universitetin Johns Hopkins. Në çdo epidemi në të kaluarën që nga viti 1900 në 1918, në epideminë e SARS-it, e Ebolës, mjekët shpesh arrin të përdorin plazmën sepse është diçka që është në dispozicion pasi të kesh të mbijetuar. Sipas mjekut, më shumë se 7.200 njerëz janë trajtuar me plazmë në Shtetet e Bashkuara që nga 1 marsi, dhe numri vazhdon të rritet, duke i dhënë studiuesve një grup gjithnjë më të madh për të studiuar efektivitetin e terapisë. Për familjen Kenti, ata janë të lumtur që ishin në gjendje të ndihmonin me plazmën e tyre. Ndihem tepër me fat që ne të dy u shëruam dhe askush tjetër në familje nuk është sëmur. Mamaja e Leos thotë se ajo dëshiron të zbulojë nëse dikush tjetër në familjen e saj ka antitrupa, në mënyrë që edhe ata të mund të dhurojnë plazmën e tyre për studim. Gjykata e lartë e Shteteve të Bashkuara shurton sot 3 çështje madhore, mes tyre dhe kërkesat që presidenti Donald Trump të publikojë dokumente mbi financat e tij. Këtë çështje gjyqësore vënë në provë kufijtë e pushtetit presidencial në lidhje me Kongresin dhe prokurorët e shteteve. Ndryshe nga presidentët e fundit, presidenti Trump ka refuzuar të publikojë deklaratat e tij të taksave dhe materialet e tjera që do të hidhnin dritë mbi shtrirjen e pasurisë së tij dhe biznesit të familjes së tij me pronat e patundshme. Këto çështje gjyqësore testojnë kufijtë e pushtetit presidencial në lidhje me Kongresin dhe prokurorët e shteteve amerikane. 2 nga 3 rastet kanë të bëjnë me përpjekjet e komisioneve të dhomës përfaqësuesve për të zbatuar fletësirjet që kërkojnë të dhënat financiare të presidentit Trump.
nga 3 biznese, firma e tij e hershme e kontabilitetit Mazars LLP dhe 2 banka, Deutsche Bank dhe Capital One. Gjykata e lartë i ka konsoliduar këto dy çështje dhe do t'i dëgjojë argumentat për to në një seancë të planifikuar për 1 orë. Rasti tjetër ka të bëjë me një tjetër kërkesë të lëshuar për firmën Mazars për informacion të ngjashëm, përfshirë deklaratat e taksave, por kjo ishte lëshuar si pjesë e një hetimi të një jurie të madhe për presidentin Trump që po kryej në qytetin e New Yorkut. Gjykatësi do të dëgjojë një argument verbal të dytë 1 orësh për këtë rast. Vendimet përkatëse do të jepen deri në fund të qershorit. Për të treja çështjet, gjykatat e niveleve më të ulta në Washington dhe New York vendosën kundër presidentit Trump. It should reassure the court that the underlying principle. Gjykata duhet të ndihet e inkurajuar që parimet themelore që janë në diskutim këtu vërtet shtrihen përtej administratës aktuale dhe se ka njerëz që kanë një interes në mirëmbajtjen e sistemit tonë të qeverisjes, pavarësisht se cila parti është në pushtet dhe pavarësisht nga kush është në shtëpinë e bardhë. Besoj se është shumë e rëndësishme të sigurohemi që presidenti nuk është mbi ligjin. Very important to make sure that the president is not above the law. Komisioni i Shërbimeve Financiare të Dhomës së Përfaqësuesve ka ekzaminuar pastrimin e mundshëm të parave në marrëveshjet e pasurive të patundshme në Shtetet e Bashkuara ku është përfshirë presidenti Trump. Në një hetim të veçantë, Komisioni i Zbulimit i Dhomës së Përfaqësuesve po heton nëse veprimet e presidentit Trump e kanë shtruar atë në subjekt të ndikimit të individëve ose qeverive të huaja. Hetuesit shpresojnë se të dhënat do të zbulojnë nëse ka ndonjë lidhje financiare mes presidentit Trump dhe qeverisë së Rusisë, thanë për agjencinë e lajmeve Reuters burimet e njohura me hetimin. Kjo do të përfshijë nëse ndonjë kredi për presidentin Trump nga Deutsche Bank u garantua nga subjekte ruse, një marrëveshje financiare që mund të konsiderohet një formë siguracioni. Në kohën e inaugurimit të tij në janar 2017, presidenti Trump i kishte borxh Deutsche Bank rreth $350 milion sipas burimeve. Shumë nga kredit u dhanë përmes divizionit bankar privat me bazë në Deutsche Bank, i cili i dha hua edhe dhëndrit dhe këshilltarit presidentit Jared Kushner. Nëse presidenti Trump i humbet çështjet, materialet do duhet të dorëzohen tek ligjvënësit demokrat, me shumë të gjarë para zgjedhjeve të 3 nëntorit, në të cilat presidenti Trump po kërkon një mandat të dytë 4 vjeçar. Vendimi do të sqaronte se presidenti, të paktën kur bëhet fjalë për informacionin e mbajtur Presidenti Trump ka mohuar të ketë marrëdhënie biznesi me Rusinë dhe ka thënë se nuk mund të publikojë të dhënat e tij financiare për shkak se janë në proces auditimi. Juristët e tij kanë avancuar disa argumenta duke përfshirë se Kongresi nuk kishte asnjë autoritet të lëshojë fletëthirrje, një përforcim i gjerë ky i pushtetit presidencial. Asnjë president në detyrë nuk është urdhëruar të dorëzojë të dhënat e tij personale, thonë ata. Ata gjithashtu thonë se edhe nëse Kongresi mund të lëshonte fletporosi, i mungonte një arsye e vlefshme legjislative për ta bërë këtë dhe nuk ishte deklaruar me detajet e mjaftueshme pse i duheshin dokumentat. Nëse gjykata do të pranonte argumentet më të gjera të presidentit Trump, kjo do të dobësonte ashpër aftësinë e Kongresit për të kryer mbikëqyrjen ndaj presidentit amerikan. Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim publikoi sot në Tiranë një sondazh që vlerëson nivelin e besimit të opinionit publik tek qeverisja. Sondazhi zbuloi një besim të ulët të qytetarëve ndaj gjithë institucioneve shtetërore e politike në vend, si dhe tek 2 shqiptar duan të largohen nga vendi dhe perceptimi i tyre për korrupsionin shtetëror mbetet i lartë. Korrespondenti ynë Liliana Golli njofton nga Tirana. Sondazhi i Institutit për Demokraci dhe Ndërmjetësim ushtri në 61 bashki të vendit dhe mblodhi vlerësime të ulta nga qytetarët për nivelin e besimit tek qeveria, parlamenti, presidenti, partitë politike dhe te drejtësia. Të anketuarit kanë shprehur më shumë besim tek ato vendase. Ne shohim këto nivele në rënje të besimit ndaj institucioneve kryesore publike. Dhe jo vetëm kaq, por edhe sa i takon nivelit të transparencës, të llogaridhënies, si edhe të performancës së institucioneve kryesore publike, sërish bërehet një rënje e konsiderueshme krahasuar me vitet e mëparshme kur është zhvilluar i njëjti raport. Mbi 85% e të anketuarve pohojnë se korrupsioni i nivelit lart dhe atij të ulët është një dukuri e përhapur gjërësisht në shoqërinë shqiptare. Sipas tyre, institucionet më të korruptuara janë drejtësia, spitalet dhe qeveria dhe më pas janë
janë parlamenti, policia dhe bashkitë. Shumica e të anketuarve nuk kanë besim në ndëshkimin e korrupsionit në niveleve të ulta dhe atyre të larta. Një pjesë e madhe kanë humbur shpresat se mund të ndikojnë në jetën e vendit, duke ëndërruar një jetë më të mirë në emigrim. Pothuajse 1 në 2 shqiptar duan të largohen nga Shqipëria. Pjesëmarrësit në këtë raport treguan se ata ishin të shqetësuar në radhë të parë për të ardhmen e fëmijëve të tyre. Të rinjt ishin në mënyrë të veçantë interesuar për të edukuar jashtë, por edhe gratë në veçantë pjesëmarrëse në këtë studim shprehen interes për të larguar, për të bashkuar me familjarë të tyre jashtë apo për të gjetur mundësi më të mira për të zhvilluar jetën e tyre jashtë vendit. Dyshimet dhe mosbesimi i qytetarëve shtrihen edhe mbi reformën në drejtësi. Sipas sondazhit, 1 në 2 shqiptar besojnë se reforma në drejtësi do të ndikojë pozitivisht në zhvillimin e vendit, por gjysma tjetër pohojnë se reforma nuk po kryhet me korrektesë. Raporti tregon që sa i takon perceptimit që kanë qytetarët për mënyrën se si po implementohet reforma në drejtësi dhe ndikimi pozitiv apo jo që ajo do të ketë në shoqëri është në rënje, krahasuar nga viti 2015 deri në vitin 2019. Më pak qytetarë besojnë se reforma në drejtësi po zbatohet në mënyrë korrekte dhe më pak akoma besojnë se ajo do të ketë një impakt pozitiv në zhvillimin e vendit. Mosbesimin më të madh ndaj reformës në drejtësi e kanë mosha deri në 30 vjeç, të arsimuar dhe në fillim të karrierës. Ata u shprehen se reforma po bëhet sa për syefaqe, se ajo nuk ka ndikim të vërtetë, se kjo reformë është proces selektiv ku po ndëshkohen disa për të shërbyer atyre që kanë mbështetje të fuqishme. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti rifilloi punë sot pas vetizolimit të një dite më parë për shkak të dyshimeve se kishte pasur kontakt me një person që mund të shprekur me koronavirus. Gjatë 3 ditëve të fundit është shënuar një rritje e numrit të prekurve me COVID-19 pas një periudhe me shifra të ulta. Autoritetet po bëjnë thirrje që qytetarët u përmbahen udhëzimeve për masa mbrojtëse pavarësisht lehtësimit kufizimeve. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon Elira Blaca. Kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti doli të martën nga vetizolimi në të cilin kishte hyrë të hënën për shkak të dyshimeve se kishte pasur kontakt me një person që mund të ishte i prekur me koronavirus. Në një përgjigje për Zërin e Amerikës, zëdhënësi i qeverisë përparim Kryeziu tha se zyrtari me të cilin kishte pasur kontakt kryeministri doli negativ në testimin për koronavirus, prandaj kryeministri dhe i tërë kabineti qeveritar i filloi punën të martën, por me masa të shtuara të kujdesit. 3 ditët e fundit shënua një rritje të rasteve të prekurve pas më shumë se një javë që ishte përshkuar me numër shumë të vogël të infektuarve dhe numër të lartë të shëruarve. Zëvendës ministri i shëndetësisë Zët Sadiku në një bisedë përmes telefonit i tha Zërit të Amerikës se shtimi i numrit të prekurve lidhet me lehtësimin e kufizimeve të lëvizjes së qytetarëve. Lidhshmëria e rritjes së numri me lehtësimin e masës do të vlerësohet dhe do të jepet një raport në fund të kësaj periudhe, kur bëhet 2 javori të vendimit të 18 maj, prandaj realisht ne ajo që është e rëndësishme në fazën që të kërkojmë nga qytetarët për respektim të masave, për arsye se në periudhën në për cilën po kalojmë lehtësimin e masave që ne kemi ndërmarrë, e bën të domosdoshëm edhe më shumë respektimin e masave nga qytetarët, masa mbrojtëse, siç janë distancimi social, pastaj përdorimi i maskave, që janë 2 prej hallëve kryesore të mbajtjen e numrit të vogël të rasteve të infektuara. Zoti Sadiku tha se nëse vazhdon rritja e numrit të infektuarve, do të rishqyrtohen masat që janë në fuqi aktualisht. Sigurisht këto masa pas çdo periudhe do të rishqyrtohen dhe do të vendoset për hapa të tjerë që do të ndërmerren nga Ministria e Shëndetësisë me qëllim që të bëhet një harmonizim i masave lehtësuese edhe me nivelin në masat që kanë ndikuar në zvogëlimin e rasteve. Autoritetet në Kosovë konfirmuan të hënën mbrëma 11 raste të reja të prekurve nga koronavirusi pas 196 testeve të kryera. Rastet e së hënës e quan në 895 numrin e përgjithshëm të prekurve nga koronavirusi, nga pasojat e të cilit kanë humbur jetën 28 veta, ndërsa 657 janë shpallur të shëruar. Për Zërin e Amerikës, Elira Blaca, Prishtinë. Sot në Maqedoninë e Veriut hapen xhamit për besimtarët musliman. Bashkësia Fetare Islame mori vendimin para pak ditësh si rrjedhoi një tubimi me rastin e një liturgjie ortodokse në rrugët e Strugës për Shën Gjergjin. Bashkësia Islame vlerëson se shkalla e rrezikut nga koronavirusi është ulur, ndërsa thekson se ka ndërmarrë masa për mbrojtjen e besimtarëve,
të cilët shkojnë për të falur në xhami. Besimtarët duhet ruajnë distancën fizike dhe të mbajnë maska. Autoritetet qeveritare theksojnë me shqetësim se kjo do të ndikojë tek përhapja e koronavirusit dhe do të vërë në rrezik sistemin shëndetësor. Sipas ministrit të shëndetësisë Venko Filipçe, në 24 orët e fundit është regjistruar 1 viktim, 10 raste të reja, ndërsa 5 vetë janë shëruar. Numri i përgjithshëm i viktimave ka arritur në 92, që flet se Maqedonia e Veriut është ndër më të prekurat në Ballkan. Ministri Filipçe tha se Komisioni për mbrojtjen nga sëmundjet ngjitse ka përgatitur një plan për lehtësim me faza të kufizimeve për shkak të virusit. Një skenari pretenduar për një pronar gjerman të 3.4 milion eurove të sekuestruara në Durrës dhe ambicieve të tij për të blerë toka në Bregdet rrëzoi hetimet e kryera në Shqipëri, Belgjikë dhe Gjermani pa u verifikuar as nga prokuroria dhe as nga gjykata. Materiali në vazhdim u përgatit për Zërin e Amerikës nga gazetarja Klodiana Lala dhe rrjeti ballkanik i gazetarisë investigative. Më 15 mars 2019, një shtetas gjerman i quajtur Carlo Rizato u paraqit në prokurorinë e krimeve të rënda dhe pretendoi se ishte pronar i 3.4 milion eurove të sekuestruar në portin e Durrësit, si pjesë e dosjes Toyota Auris. 59 vjeçari nga Stuttgarti deklaroi se paratja kishte dhënë kesh të akuzuarit Elvis Vladi për investime biznesi në Shqipëri, një alibi kjo që ndryshoi rrjedhën e njërit prej hetimeve më të bujshme të viteve të fundit. Të dhënat e siguruara nga BIRN përmes dokumenteve gjyqësore tregojnë se hetimet e kryera në Shqipëri, Belgjikë dhe Gjermani për zbulimin e rrjetit të personave që qëndrojnë pas 3.4 milion eurove u barazuan me zero në gjykat pas shfaqjes së skenarit të denjë për një film që aludonte se parat kishin si burim biznesmenin gjerman dhe si destinacion blerje në një sipërfaqe toke në Bregdetin e Shqipërisë. Në funksion të këtij versioni, akuzuari kryesor i çështjes Elvis Vladi pranoi se kishte kryer shkelje që nuk i deklaroi parat në kufi, ndërsa shkarkoi nga përgjegjësitë 5 pandehurit e tjerë. Alibia e Vladit i ngjan qindra skenarëve të tjerë që përdoren rëndom në gjykata për t'i shpëtuar drejtësisë. Megjithatë, një gjyqtar i krimeve të rënda e bëri atë pjesë të hetimit dhe pasi i rrëzoi si të paprovuara akuzat e prokurorisë, i kërkoi kësaj të fundit të verifikonte pretendimet. Prokuroria nuk e verifikoi alibin, ndërsa gjykata mbylli syt përballë hetimeve të mangëta, duke legalizuar burimin e shumës më të madhe të parave të sekuestruara ndonjëherë nga policia shqiptare. Prokuroria e krimeve të rënda, e përfaqësuar nga Doloreza Musabelliu dhe Enet Nakuqi, vendosi ta dërgojë çështjen në gjyq më 23 shtator 2019, ndonse një pjesë e letërporosive të ardhura nga Belgjika dhe Italia ishin ende të papërkthyera. Por hetimi kapitulloi në përballjen e parë me gjykatën. Në seancën paraprake të zhvilluar më 29 tetor 2019, prokurorët pretenduan se 5 prej të pandehurve kishin krijuar një grup të strukturuar kriminal me qëllim pastrimin e 3.4 milion eurove përmes fshehjes, mbulimit të burimit dhe zhvendosjes së pasurisë. Avokatët e të pandehurve pretenduan se ata kishin kryer biznes të ligjshëm të transportit të makinave dhe se vetëm njëri prej tyre, Elvis Vladi, ishte në dijeni të parave. Mbrojtësit ligjori sugjeruan gjykatës se vepra penale për Vladin nuk ishte pastrimi i parave, por mos deklarimi të hollave në kufi. Gjyqtari Prendi cilsoi të paplota hetimet e prokurorisë dhe vendosi kthimin e akteve në institucionin e akuzës. Gjyqtari argumentoi se prokurorët nuk ofruan asnjë provë që të tregojë se të pandehurit kanë kryer ndonjë vepër penale në territorin e Shqipërisë ose jashtë saj, dhe si rridhoi, nuk mund të ekzistonte as akuza e pastrimit të produkteve të veprës penale. Në të njëjtën seancë, gjykata e legjitimoi alibin e të pandehurit Elvis Vladi si pjesë të hetimeve plotësuese që duhej të kryeshin nga prokuroria. Zanafilla e alibis nis më 9 mars 2019 kur Vladi dorëzoi nga Aratia një deklaratë notariale për prokurorinë e krimeve të rënda. 6 ditë pas deklaratës së të kërkuarit në prokurori u shfaq Carlo Rizato, i cili pretendoi se parat ishin pronë e tij dhe se ja kishte dhënë kesh Elvis Vladit për të bërë investime biznesi në Shqipëri. Si burim për parat, Rizato deklaroi biznesin e përpunimit të metaleve të çmuara me adresë në rrugën Friedrichstraße 29 në Gjermani. Të dhënat e siguruar nga BIRN në regjistrin gjerman të bizneseve sugjerojnë se gjasa që biznesi në fjalë të jetë burimi 3.4 milion eurove janë të vogla. Rizato është drejtori i kompanisë Gerber Consulting me seli në rrugën Friedrichstraße 29 në Iserloh, një qytet malore në veri të Gjermanisë. Por lidhja e tij me këtë biznes nuk shkon më gjatë se një muaj përpara vizitës në Tiranë, kur kompania ndryshoi pronar dhe ai rezulton të jetë emëruar drejtor. Edhe bilancet financiare të kompanisë tregojnë një aktivitet të vogël.
që prej themelimit të saj në vitin 2014 kompania deklaron asete prej vetëm 33.000 eurosh dhe kapital prej 25.000 eurosh. Pas shitjes së kompanisë në shkurt të 2019, kapitali është rritur në 100.000 euro. Njësoj si pretendimi për burimin e parave edhe ai për destinacionin e tyre mbeti pa verifikuar. Avokatët e Vladit dorëzuan në prokurori një akt marrëveshje të vitit 2018 të lidhur mes tij dhe avokatit Bledar Feyzo për blerjen e një toke në plazhin e Semanit. Feyzo është përfaqësuesi i trashëgimtarëve të familjes Vrioni, të cilët e pretendojnë këtë pronë dhe në një dëshmi të dhënë në prokurori e konfirmoi marrëveshje me Vladin. Por njëri prej pronarëve të tokës, Janash Jorgu, i tha Birnit se nuk kishte asnjë dieni që paratë e sekuestruara në portin e Durrësit do shërbenin për blerjen e pronës së familjarëve të tij. Identifikimi i pronarëve të tokës dhe pyetja e tyre mbi ndonjë investitor të mundshëm ishte një nga detyrat që gjykata i caktoi prokurorisë, por prokurorët e konsideruan këtë të panevojshme. Në seancën e dytë paraprake të zhvilluar më 10 dhjetor 2019, prokurorët u tërhoqën nga akuza e pastrimit të parave dhe grupit të strukturuar kriminal, duke pranuar dështimin në plotësimin e hetimeve. Përpara gjyqtarit Fran Prendi, ata pranuan akuzën e sugjeruar më parë nga avokatët e Vladit, ndërsa e përcollën dosjen e bujshme drejt prokurorisë së Tiranës, vetëm me akuzën e mosdeklarimit të hollave në kufi e kryer në bashkëpunim. Klodiana Lala për BIR në Tiranë. Punojësit e kujdesit shëndetësor në Shtetet e Bashkuara kanë ndarë vazhdimisht frikën dhe përvojat e tyre lidhur me trajtimin e pacientëve të infektuar me COVID-19. Nga perspektiva e infektimit me koronavirus deri tek zhvillimi i stresit post-traumatik, puna është bërë një bare rënd për personelin mjekësor gjatë kësaj pandemie. Mjekët dhe infermierët në mbar Shtetet e Bashkuara vazhdimisht përdorin veshjet mbrojtëse për të trajtuar pacientët me rruar nga problemet me rrugët e frymarrjes. Ekspertët e rrugëve të frymarrjes janë përgjegjës për kyçjen e tubave të respiratorit dhe janë disa centimetra afër pacientit dhe virusit ngjitës COVID-19. Kjo është një procedurë e zakonshme, por në këtë kohë krize asgjë nuk është rutinore. Kur jeni afër pacientëve të infektuar me COVID-19, ju jeni të shqetësuar dhe pyesni veten nëse jeni të mbrojtur ose të mbuluar në mënyrë të duhur. Në spitalin Mount Sinai në qytetin e New Yorkut, ku janë trajtuar qindra pacientë infektuar me COVID-19, rreth 20% e ekipit të anesteziologjisë është diagnostikuar me koronavirus, thot Dr. Andrew Libovic, drejtues i repartit. Në kohë normale, këta ekspert punojnë me pacientë që kanë nevojë për ndihmë për frymarrje gjatë operacioneve për të trajtuar plagët me armë zjarri dhe raste të tjera urgjente. Ajo që ka ndryshuar tani është numri i madh i pacientëve me koronavirus që janë në gjendje kritike dhe niveli i lartë infektues i pacientëve që përdorin respiratorët. Kështu duken tubat e frymarrjes, ai vendoset te pezat e zërit në fytyn e pacientëve. Frika nga infeksioni nuk është shqetësimi i vetëm i madh për ekspertët e rrugëve të frymarrjes. Fati i pacientëve të tyre është një bare rënd për ata. Disa spitale në Kinë dhe Itali kanë raportuar nivele të mbijetesës prej rreth 20% për pacientët e infektuar me COVID-19 që kanë përdorur respiratorët. Shifrat e raportuara nga disa spitale amerikane janë pak më të vogla, por sipas një raporti pothuajse 1 milion pacientë amerikan do të kenë nevojë për trajtim me respirator në një moment gjatë pandemisë së koronavirusit. Unë mendoj se nëse jeni në këtë profesion duhet të keni një lloj empatie për këta njerëz. Ata janë vetëm, shumica atyre kanë frikë, nuk e dinë se çfarë po ndodh, nuk e dinë nëse do të zgjohen me një tub frymarrje apo nuk do të zgjohen fare. Në pikat e nxehta si New Yorku dhe Detroiti, disa spitale raportojnë përdorim të tubave të frymarrjes për 20 ose më shumë pacientë të prekur nga COVID-19 brenda një dite. Shumica e tyre nuk mbijetojnë. Ju e kuptoni kur ata të shikojnë ndërsa i jepni ilaçet se teorikisht mund të jeni personi i fundit që ata shohin në jetë. Kjo është një bare rënd emocionale për të gjithë personelin mjekësor. Shoqata amerikane e mjekësisë po inkurajon spitalet që të ofrojnë burime të shëndetit mendor për mjekët dhe punonjësit e tjerë që trajtojnë pacientët me COVID-19. Universiteti i Kalifornisë në San Francisco dhe disa spitale të tjera amerikane po ofrojnë mbështetje për trajtimin e stresit nga puna përmes videokonferencave për personelin e tyre mjekësor.
Unë mendoj se do të ketë një sasi të konsiderueshme ankthi, depresioni dhe stresi post-traumatik si rezultat i kësaj pandemie dhe unë shpresoj që ne do ta trajtojmë këtë çështje në mënyrë të duhur, tha Dr. Roy Soto, anestezist në Spitalin e Beaumontit. Urdhri ekzekutiv që presidenti Donald Trump nxori së fundmi për pezullimin e pjesës më të madhe të emigracionit në Shtetet e Bashkuara nuk ndikon drejt për drejt tek studentët e huaj. Megjithatë, ai ka shkaktuar ankth dhe dyshime lidhur me aftësitë e tyre për të ndenjur dhe punuar në Shtetet e Bashkuara pas diplomimit. Arsimi i shumë studiuesve ndërkombëtar në Shtetet e Bashkuara është pezull për shkak të pasojave të koronavirusit. Përveç kësaj të sapo diplomuarit që kishin aplikuar për vizat përkohshme pune në Shtetet e Bashkuara, po shqetësohen se dokumentat e tyre nuk do të jenë gati në kohë për të filluar punë. Kjo ka shkaktuar konfuzion. Kur pash lajmet që presidenti Trump do të nxirrte një urdhër për ndalimin e përkohshëm të imigracionit, mendova, çfarë të bëj? A mund të rri? Çfarë do të ndodh? Azim aplikoi për një program që u jep mundësi pjesëmarrësve të punojnë në fushën e tyre deri në 3 vjet. So when I apply for jobs, right? It's very much like Kur aplikoj për punë është sikur shkruaj në cover letter që nuk kam nevojë për sponsorizim. Ajo që them tani është se kam autorizim pune që mund të hyj në fuqi në qershor. Qeveria amerikane ndaloi dhënien e vizave para më shumë se një muaji, pasi shumë nga shërbimet konsullore në ambasadat amerikane u pezulluan. Meqense edhe udhtimi ndërkombëtar është prekur nga COVID-19, ka shqetësime se si do të shkonin studentët në universitete të caktuara. We've been having calls about this and conversations about this. Kemi marrë telefonata dhe kemi biseduar gjatë gjithë muajit të fundit, nëse studentët e pranuar për vjeshtën e vitit 2020 do të mund të vinë. Deri tani nuk kemi përgjigje. Hamlin thotë se nëse urdhri ekzekutiv i presidentit Trump zgjerohet duke përfshirë vizat e jo imigrantëve, kjo mund të ketë pasoja shumë të rënda për arsimin universitar në Shtetet e Bashkuara. Studiuesit parashikojnë një rënje prej 15% të numrit të studentëve që fillojnë universitetet në vitin e ardhshëm akademik, përfshirë 25% student të huaj. Kjo do të thotë një humbje të ardhurash prej 23 miliard dollarësh për universitetet amerikane. Even offer a remote option for students. Një nga aspektet e tjera negative është se nuk mund të ofrojmë as mësimin virtual për studentët të cilëve nuk u është miratuar viza, sepse megjithëse nuk do të ishin fizikisht në Shtetet e Bashkuara, ata nuk mund të jenë zyrtarisht student dhe të marrin klasa derisa të miratohet viza. Për ata që i kanë mbaruar studimet pasi të mbarojnë trajnimin, mundësia tjetër është një klasifikim për punë të përkohshme me vizën e quajtur H1B. They are really going to be shut out because if ata do të mbeten pa alternativë sepse nëse nuk merr dot vizën H1B, kur të skadon statusi i studentit, të duhet të kthehesh në vendin tënd. Megjithatë, Atia Azim ruan shpresën se aplikimi i saj do të finalizohet deri në qershor. I'm really hoping do të përpiqem sa të mundem që të jem vazhdimisht të punësuar në programin aktual, që pasi të kem përvojë pune të aplikoj për një vizë H1B vitin e ardhshëm. Studentët që nuk janë në gjendje të ruajnë statusin e tyre të vizës kanë 60 ditë kohë të kthehen në vendin e tyre. Këtu e kemi përfunduar ditarin për sonte, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Mirupafshim.